Të nderuar shikues, mirëmbrëma për gjithë, është edicioni qendror informativ në News 24, në studio jemi bashkë me kolegun Paruca. Jemi me Nisida Tufën në këtë edicion, kundër të tjera do të ndiqni. News 24 disponon vendimin e zbardhur të gjykatës për ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri në dosjen prej 140 faqesh. Gjykata e krimeve të rënda rendit disa prej situatave që faktojnë sipas saj lidhjet e Tahirit me Abilajt. Ndër faktet renditet edhe një telefonat mes Mojsi Abilajt dhe vartësit e ish-ministrit. Prokuroria e Përgjithshme konfirmon akuzat e Partisë Demokratike ndaj Agim Kajmakut. Sipas Gazmend Bardhit, në përgjigjen e prokurorisë thuhet se Interpoli grek ka konfirmuar se shenjat e gishtave të Jorgo Totos i arrestuar në Greqi për falsifikim parash përputhen me ato të Agim Kajmakut. Nga ana tjetër, kryebashkiaku i Vorës i është drejtuar me një letër kryeprokurores Arta Marku dhe KQZ-s, shoqëruar me dokumentat e gjykatës së apelit Janin, ku sipas tij shprehin pafajësinë. E ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Leila Mosesonesh deklaroi në konferencën politika amerikane në Ballkanin Perëndimor se Shqipëria dhe Ballkani janë shfrytzuar nga Rusia, Kina dhe Irani për kaos dhe destabilizim dhe më pas janë flakur tej. Diplomatja tha se vendi i Shqipërisë është në BE. Kryeministri Edi Rama deklaroi në të njëjtën konferencë se Bashkimi Evropian nuk e ka mbajtur fjalën disa herë për shqiptarët në Shqipëri dhe Kosovë, por shtoi se megjithatë rruga jone vetme është perëndimi. Rudina Hajdari deklaron se është kërcënuar në zyrën e saj në kuvend dhe ka kërkuar të merren masa përpara se të ketë viktima. Kryeparlamentari Ruçi deklaroi se shkresa i është adresuar ministrit të brendshëm për masa të shtuara. Në ditën e jos greke ndaj Italisë fashiste që shënon edhe fillimin e luftës italo-greke, janë kryer homazhe edhe në varrezat e ushtarëve grek në Shqipëri, ku merrnin pjesë edhe personalitete nga Athina. Gjykata e apelit vendosi arrest shtëpie për 3 protestues të Unazës së Re. Ish-deputeti Klevis Balliu tha se arrestimet e banorëve të Unazës së Re ishin shkaku i vërtet që Shqipërisë nuk ju hapën negociata. Kombet e Bashkuara japin alarmin për pasojat e rënda të ndryshimeve klimatike në glob, të cilat do të prekin edhe Shqipërinë me thatësira dhe përmbytje. Qeveria thot se ka plan konkret për të zvogëluar pasojat e ndryshimeve klimatike. Pas vdekjes Abu Bakr al-Baghdadi, ISIS ka dashmë një lider të ri, Abdullah Qardash. Mediat raportojnë se ai ka qenë pjesë e ushtrisë së Saddam Huseinit. Ishin disa prej zhvillimeve kryesore, ndalemi tani gjerësisht. News 24 disponon vendimin e zbardhur të gjykatës për ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri. Në dosjen voluminoze ku arsyeton se përse ish-ministri i brendshëm u shpall fajtor, gjykata e krimeve të rënda rendit disa prej situatave që faktojnë sipas saj lidhjet e Tahirit me Abilajt. Ndër faktet renditet edhe një telefonat mes Mojsi Abilajt dhe vartësit e ish-ministrit. Ish-ministri i brendshëm Sajmir Tahiri ka patur lidhje dhe marrëdhënie të qëndrueshme me trafikantin Mojsi Abilaj. Ai nuk komunikonte direkt me kreun e grupit kriminal, por i mbante kontaktet përmes njeriu të tij të besuar, ish drejtori të inspektimit në Ministrinë e Brendshme Evi Robo. Ai shiti audin privat Artan Abilajt, por me këtë automjet udhthoi disa herë të tjera drejt Greqisë, ndërkohë që makina përdore edhe nga truri i grupit që trafikoi tonelata drogë drejt shtetit fshinj. Familjarët e ish-ministrit udhëtuan në 2014 drejt Romës bashkë me trafikantin Abilaj, por si babai dhe gruaja e Sajmir Tahirit nuk rezultojnë të jenë regjistruar në sistemin TIMS. Me dashje direkte e ish-ministri i brendshëm favorizoi grupin kriminal në trafikun e drogës, duke cënuar rënd interesat e shtetit. Kështu arsyeton gjykata për krimet e rënda dënimin e Sajmir Tahirit dhe ish-drejtorit të policisë së Vlorës Jael Qela për akuzën e shpërdorimit të detyrës, ndërsa i shfaqson nga akuza e trafikut të drogës kryer në bashkëpunim në kuadër të grupit kriminal. Në vendimin prej 140 faqesh, gjykata thot se pjesëtarët e grupit kriminal i kanë shërbyer Sajmir Tahirit, duke e ndihmuar në disa raste. E konkretisht njëri prej tyre është momenti kur skafi me të cilin udhthoi ish-ministri drejt Greqisë në 2014 pësoi defekt. Në vendim sqarohet se skafi u dërgua në brindisi itali nga Mojsi Abilaj, por është e paqartë nëse shpenzimet për riparim u paguan prej tij, përsa që prokuroria nuk ka hetuar në këtë drejtim. Për shkak të lidhjeve të forta që kishte me Abilajt, argumenton gjykata, Tahiri nuk e përmbushi detyrën në përputhje me ligjin e në këtë mënyrë i la hapësirë grupit kriminal të bënte trafik droge.
Pasojat të mos ushtrimit të detyrës, të përgjegjësive dhe detyrave nga të pandeurit Sajmir Tahiri dhe Jael Çela janë pikërisht aktiviteti i qëndrueshëm kriminalit të pandeurit Mojsi Habilaj, i finalizuar me kalimin e sasive të konsiderueshme të hashashit nga Shqipëria drejt Italisë, me burim kultivimin masiv të kësaj lënde në territorin e Vlorës, shkalla e lartë e infiltrimit të organizimit kriminal në strukturat e policisë vendore, deri në përfshirjen e punojësve të caktuar në sistemin e monitorimit detar në këtë veprimtari kriminale dhe dobësimin në këtë drejtimi i policisë së shtetit. Gjykata thekson se mos përmbushja e detyrës nga ana e Sajmir Tahirit ka ndikuar drejt për drejt në kanabizimin e vendit dhe ka cënuar besimin të shteti ligjor. Në këtë mënyrë, mos veprimet të pandeurëve kanë ndikuar drejt për drejt në përhapjen më të madhe të kriminalitetit në fushën e narkotikëve, kanë shtrembëruar sundimin e ligjit, kanë cënuar besimin të shteti ligjor dhe institucionet e tij. Këto pasoja janë komplekse dhe prekin në mënyrë të ndërthurur shtetin, individët dhe shoqërinë në tërësi. Pikërisht pasoja që gjykata evidentoi janë konkretizimi i rrezikshmërisë shoqërore me mosveprime me dashje në kundërshtim të ligjit, i të pandeurëve Sajmir Tahiri dhe Jael Çela. Gjykata thekson faktin se prokuroria ka lënë të pahetuara disa aspekte të dosjes Tahiri, ndërsa nuk solli prova për të provuar përfshirjen e ish-ministrit të brendshëm në trafikun e drogës nga Shqipëria drejt Italisë. Prokuroria konfirmon akuzat e Partisë Demokratike ndaj kryebashkiakut Partisë Socialiste në Vor Agim Kajmaku. Sipas sekretarit përgjithshëm në Selim Blu, Gazmend Bardhi, Interpoli grek ka konfirmuar se shenjat e gishtave të Jorgo Toto si arrestuar në Greqi për falsifikim parash përputhen me ato të Agim Kajmakut. Përgjigje e prokurorisë e përgjithshme konfirmon zyrtarisht akuzat disa mujore të Partisë Demokratike se shtetësi Agim Kajmaku, i cili mban aktualisht postin e kryetarit të Bashkisë së Vorës, është i njëjti person me shtetasin Jorgo Toto, i arrestuar në flagrancë në shtetin grek në vitin 2003 dhe që ka dalë përpara gjykatës greke me akuzën e falsifikimit dhe shpërndarjes së parave. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi tha se në përgjigjen zyrtare që prokuroria e përgjithshme i ka kthyer kërkesës së bërë nga PD disa kohë më parë, rezulton se Agim Kajmaku është Jorgo Toto. Zyra qendrore kombëtare e Interpol Tiranës ka sqaruar se nga informacioni i marrë nga zyra homologe Interpol Athinë, rezulton se nga krahasimi i gjurmëve të gishtërimve të shtetasit Agim Kajmaku me gjurmët e gishtërimve që ndodhen në databazën e të lënave kriminale në Greqi, ka përputhshmëri të plotë me ato të shtetasit Jorgo Toto. Mëtej, prokuroria ka sqaruar se shtetasi Agim Kajmaku, kandidati i Edi Ramës në Bashkinë e Vorës, nga verifikimet e kryera, është provuar se Agim Kajmaku dhe shtetasi Jorgo Toto është i njëjti person. Në dokumentin e prokurorisë që mban datën 28 tetor, citon zyrtari i PD, thuhet se kryetari i Bashkisë së Vorës ka pasur dieni për faktin se ka qenë person në hetim në shtetin grek, me akuzën e falsifikimit të parave dhe është munduar ta fshehë këtë kundërvajtje penale duke gënjur në formularin e dekriminalizimit. Nga verifikimet e kryera, citoj, shpreh prokuroria, konfirmohet se subjekti Agim Kajmaku ka patur dieni të plot në lidhje me faktin që ka qenë në hetim penal në Greqi dhe se ndaj tij kishte një proces gjyqësor penal në zhvillim. Kjo sepse ai është arrestuar, shpreh prokuroria, në flagrancë dhe ka dalë përpara gjykatës greke ku është bërë e ditur e gjithë procedura që do të ndiqej ndaj tij. Nga ana tjetër, shpreh prokuroria, rezulton se subjekti ka kryer veprime konkrete për fshehjen e këtij fakti përpara autoriteteve shqiptare, jo vetëm duke ndryshuar emrin dhe mbiemrin, por dhe duke mos e deklaruar këtë fakt në formularin e dekriminalizimit. Në dritën e fakteve të reja zyrtare, demokrati Gazmend Bardhi kërkon shkarkimin e menjëhershëm nga detyrat të kryetarit të Bashkisë së Vorës, Agim Kajmaku, si kundërshkruhet në dokumentin e prokurorisë së përgjithshme, se pasqyrimi të dhënave të pavërteta në formularin e dekriminalizimit sjell skualifikimin e menjëhershëm nga ushtrimi i detyrës. Citojmë, pasqyrimi i të dhënave të pavërteta, të paplota dhe të pasakta në këtë formular pasjell
skualifikimin e menjëhershëm nga ushtrimi i mëtejshëm i funksionit publik. Pas këtij vendimi të organit prokurorisë, tashmë çdo alibi e krijuar nga Edi Rama dhe përfaqësuesi i tij në Bashkinë e Vorrës është rrëzuar. Ne e kemi të qartë se Edi Rama nuk ka vullnet për ta luftuar krimin dhe se pushtetin e tij e ka të lidhur me krimin. Në një letër dërguar këtë të hënë, kryeprokurore Sarta Marku dhe në dieni Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, kryebashkiaku i Vorrës Agim Kajmaku sqaron se është vënë në dieni të dënimit nga autoritetet greke vetëm pasi është zgjedhur në postin zyrtar, ndërsa vënë në dispozicion edhe vendimin e gjykatës së krimeve të rënda Janin që e shpall të pafajshëm. Kajmaku shkruan se ai u drejtua autoriteteve greke menjëherë sapo mësoi se ndaj tij ekzistonte një çështje penale e pezulluar. Në 12 shtator 2019, gjykata e apelit të krimeve të rënda në Janin e shpalli të pafajshëm për aktin e vënies në qarkullim të monedhave të falsifikuara, vepër që sipas Kajmakut pretendohet se është kryer në qytetin e Artës në 2013. Në letrën e tij, Kajmaku ndalet edhe tek plotësimi i pasaktë i formularit të vetdeklarimit dhe sqaron se kjo ka ndodhur për shkak se ai nuk ka qenë në dieni për ndonjë mas sigurimi apo urdhër kërkimi në ngarkesë të personit të tij për ngjarjen e 6 viteve më parë. Ai thotë se në dieninë e tij, ngjarja e 2013 ka qenë e trajtuar administrativisht nga ana e autoriteteve policore greke pa u përfshirë në të ndonjë autoritet gjyqësor. Kajmaku bën të ditur në letër se i është drejtuar prokurorisë së krimeve të rënda të Janinës për rrethanat e marrjes së ndonjë mase sigurimi apo ndonjë urdhri kërkimi ndërkombëtar në emrin e tij për këtë rast. E ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Leila Moses Onës deklaroi në konferencën politike amerikane në Ballkanin Perëndimor, Rusia, Kina dhe Irani duan ta shfrytëzojnë Shqipërinë dhe Ballkanin për kaos dhe destabilizim dhe më pas t'i flakin tej. Në të njëjtën konferencë, kryeministri Rama tha se edhe pse BE-ja disa herë nuk e ka mbajtur premtimin, për shqiptarët rruga e vetme është perëndimi. E ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Leila Moses Onës ka çmuar punën e qeverisë shqiptare në përmbushjen e reformave dhe ka garantuar mbështetjen e plotë nga SBA në procesin e integrimit, pak ditë pasi Bashkimi Evropian refuzoi hapjen e negociatave. Deklarata e 18 tetorit e Këshillit të Evropës për zgjerimin ka frymëzuar faqe të tëra komentesh të ndryshme, por ja çfarë ka rëndësi. Shqipëria është tashmë një vend kandidat. Kjo nuk ka ndryshuar. Puna që duhet të bëhet nuk ka ndryshuar. Shqipëria do të fitojë një vend në radhë të shteteve anëtare të BE-s duke dyfishuar përpjekjet për zbatimin e reformave në drejtësi, fshir korrupsionin dhe fitore mbi plagën e krimit organizuar. Drejtuesit e Shqipërisë kanë zgjedhur të bëjnë kompromis për hir të së mirës së përbashkët. Ndërkaq përfaqësuesja e shtëpisë së bardhë vlerësoi qëndrimin që Shqipëria ka mbajtur në rrugën e saj, duke mos u lëkundur nga vende si Kina, Rusia apo Irani, që sipas saj kërkojnë të minojnë demokracinë, kërkojnë të shfrytëzojnë Ballkanin Perëndimor, të krijojnë kaos e më pas ta flakin tej atë. Shqyrtojni ofertat e tyre përpara se t'i pranoni ato. Do të zbuloni që për Rusinë, Kinën, Iranin, Ballkani Perëndimor është një mjet për një qëllim, një burim nga i cili mund të shfrytëzohet dhe pastaj të flaket tej. Nuk ka asgjë idealiste në qëllimet e tyre. Ata gjithashtu kërkojnë të minojnë modelin perëndimor të veçëverisë që çmon lirim dhe zgjedhjen. Me oligarkitë e korruptuara të cilat janë të divorcuara për interesit të njerëzve, të cilëve supozohet t'u shërbejë qeveria. Shqipëria ka bërë të qartë Kinës se disa gjëra thjesht nuk janë përshitje. Shqipëria ka refuzuar makinacionet ruse dhe Shqipëria ka treguar që nuk do tolerojë terroristë iranian në tokën e saj. Shqipëria ka zgjedhur sërish dhe përsëri të mbajë qëndrime parimore. Kryeministri Edi Rama deklaroi në të njëjtën konferencë se Bashkimi Evropian në pak raste e ka mbajtur fjalën për shqiptarët në Shqipëri dhe Kosovë, por shtoi se megjithatë rruga jone vetme është perëndimi. Nga viti 2014, Bashkimi Evropian ka liberalizuar vizat për 100 milion njerëz
të cilët jetojnë në territori që nuk kanë asnjë proces negociatash, marrja peng në këtë farfeje e 2 milion shqiptarëve janë më pak në fakt që jetojnë në Kosovë dhe në pikën e transformimit të një vendi të çliruar nga fuqitë e mëdha europiane në aleancë me Shtetet e Bashkuara, dhe i kalon kufirin e çdo absurdi. Sidoqoftë, ajo që mbetet e pa diskutueshme dhe pa lëvizshme në gjithë vetdijen e kombit ton, pavarësisht periudhave të ndryshme historike, herë të zymta, herë me më shumë dritë, që është rruga drejt perëndimit, drejt Bashkimit Evropian në aleancë strategjike me Shtetet e Bashkuara dhe me Bashkimin Evropian. Sipas tij, falë rolit të Shteteve të Bashkuara Ballkani Perëndimor, është sot një vend më i mirë. Në sallën e Kuvendit, kreu i grupit parlamentar socialist Auland Balla risolli në vëmendje rezolutën e Parlamentit Evropian. Sipas zyrtarit lart socialist, eurodeputetët kanë cilësuar si gabim strategjik refuzimin për çeljen e negociatave për antarësim të Shqipërisë. Kreu i grupit parlamentar socialist Auland Balla i është rikthyer refuzimit të Këshillit Evropian për çeljen e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian të Shqipërisë. Nga foltori e Kuvendit, Balla vuri theksin tek rezoluta e miratuar në Parlamentin Evropian, ku theksoi se refuzimi ishte një gabim strategjik. E thanë shumë qartë në rezolut se mos vendimi 18 tetorit ishte një gabim strategjik. Gabim strategjik për Europën, për shkak se besueshmëria politike e Këshillit Evropian duke u kundërvënë zgjerimit është vënë në dyshim. Por mbi gjitha gabim strategjik për Ballkanin Perëndimor, këtu ku jemi dhe ne, për shkak se kjo politik lë hapësirë për ndikime të tjera, interesat të cilat jo gjithmonë janë përputhje me vlerat demokratike, familjes europiane që ne aspirojmë të jemi pjesë. Auland Balla nuk la pa përmendur edhe opozitën jashtë parlamentare, që sipas tij bëri zgjedhjen e gabuar me braktisjen e institucioneve. Unë kam thënë shpeshherë, halli i opozitës rrugore nuk zgjidhet dot. Sepse atë hall e krijuan vet. Ikën vet nga kuvendi dhe padyshim është koha për t'u treguar që tashmë është e qartë për gjithë që bojkoti i institucioneve demokratike është një instrument i cili i këshillohet kujdo të mos ta përdorë se nuk të çon drejt suksesit. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste theksoi se pavarësisht vendimit të Këshillit Evropian, Shqipëria ka detyrën të përmbushë të gjitha kërkesat e përcaktuara nga Bundestagu gjerman, duke nisur me miratimin e reformës zgjedhore në dhjetor të këtij viti. Do të shkojmë drejt për drejt tani në selinë e Partisë Demokratike. Gazetari ynë Osman Stafa është duke ndjekur atje nga afër zhvillimet. Ka një mbledhje në grupit punës Partisë Demokratike për çështjen e reformës zgjedhore. Osman, përshëndetje. Çfarë dim deri tani, mbledhja vazhdon apo jo? Për paruca përshëndetje, atëherë siç e thatë dhe ju, mbledhja vazhdon dhe në fakt ka nisur që prej orës 18 të ditës së sotme. Kujtojmë këtu që javën e kaluar, ditën e enjte, nga mbledhja e parë e grupit punës të opozitës së bashkuar, le të themi që u vendos që të ketë 3 nëngrupe, të cilat do të diskutonin për reformën zgjedhore dhe në fakt është grupi i oponencës, grupi i ndryshimeve ligjore dhe grupi i vullnetit politik. Dhe ditën e sotme mbledhje në salinë e Partisë Demokratike, po zhvillon mbledhjen grupi i oponencës i kryesuar nga ish-deputeti Enkelet Alibeja, i cili ky grup ka për detyrë të shqyrtojë çdo propozim që vjen nga mazhoranca në lidhje me reformën zgjedhore. Dhe në fakt është një draft i çuar në kuvend dhe i krijuar nga ekspertët e kuvendit për reformën zgjedhore dhe në fakt në salinë e Partisë Demokratike po diskutohet rreth këtyre propozimeve të bëra nga mazhoranca, nëse Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar do të ketë qëndrime të përbashkëta apo do të jetë kundër këtij drafti. Dhe në fakt Kryeministri Rama pak ditë më parë ka paralajmëruar se reforma zgjedhore do të ndahet në 2 faza. Faza e parë pritet, pra do të votohen në parlament rekomandimet e OSBE-dir dhe duhet të përmbyllet patjetër brenda këtij viti, dhe ndërsa konsensusi, ai i cili pritet të jenë edhe diskutimet më të mëdha midis opozitës dhe mazhorancës, do të ketë diskutime dhe duhet patjetër konsensus i gjithëpërfshirës. Dhe në fakt
Duhet kujtoj këtu dhe takimin që liderët e opozitës së bashkuar kanë zhvilluar edhe me sekretarin e përgjithshëm të OSB, Thomas Greminger, i cili në një deklaratë publike të tij tha që ne mund të asistojmë për reformën zgjedhore, por rreptësisht nuk mund të marrë vendime politike. Pra OSB-ja ka shprehur gatishmërinë e saj për të dhënë ajo kontributin nëpërmjet që të arrihet dialogu midis dy kave politik. Dhe në fakt ditën e njëjtë pas mbledhjes së komisionit të posaçëm të reformës zgjedhore, i cili drejtohet nga zoti Damian Gjiknuri dhe zonja Rudina Hajdari, zoti Gjiknuri ka shprehur gatishmërinë që çdo produkt që del nga Partia Demokratike është i gatshëm ta mirëpres dhe Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar duhet të gjejë formën dhe mekanizmin që ta parashtrojë propozimet e saj që dhe Komisioni i Reformës Zgjedhore t'i diskutojë. Por në fakt Partia Demokratike dhe kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha kanë shprehur ato çfarë ata kanë artikuluar prej kohësh, që nuk e njohin këtë komision dhe se ky komision vjen si rrjedhoj e parlamentit, të cilin po ashtu ata shprehin se është ilegjitim. Në fakt Partia Demokratike së bashku me opozitën e bashkuar është shprehur se është i gatshëm për të kontribuar, pra ka vullnetin politik për të kontribuar për këtë reformë dhe sipas kryetarit Partisë Demokratike ka artikuluar së fundmi, ky vullnet mungon patjetër nga kryeministri i vendit Edi Rama dhe nga mazhoranca. Pra, ngër që është tek formati i komisionit të cilit Partia Demokratike ose Opozita e Bashkuar doja dorëzonte propozimet e saj, me sa duket dhe Partia Demokratike po punon në mënyrë paralele, pra nga njëra po punon për propozimet e saj përpara se të shihet se si mund të ndryshojë formati i komisionit. Pala tjetër duket se nuk është gati ende për të pasur diçka tjetër. Po, është shumë e vërtet, janë dy komisione paralele pra cilën po punojnë për reformën zgjedhore, për shkak se qëndrimet e Partisë Demokratike dhe Opozitës kanë qenë, pra janë bërë të ditura që tek tryeza e cila është mbledhur nga prezenca OSB-s në Tiranë, pra Partia Demokratike aty ka shpalosur një plan prej 5 pikash i cili nuk është pranuar nga mazhoranca dhe që prej asaj kohe ka nisur dhe ngërçi, pra që Partia Demokratike nuk e njeh komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore dhe nga ana tjetër ata i bëjnë thirrje, pra kryeministri Edi Rama ka thënë që vendi në këtë komision për Partinë Demokratike dhe Opozitën do të jetë gjithmonë aty dhe gjithashtu do të ketë dhe veton. Por siç e thash dhe pak më lart, Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar nuk e pranojnë, pra shprehen se ky komision është ilegjitim sepse buron nga një parlament ilegjitim. Po për këtë çështjen e dy fazave, ka i dakordsinë Partinë Demokratike, pra që në fillim punohet për rekomandimet e Odirit dhe pastaj të diskutohen çështjet thelbësore si sistemi zgjedhor e tjera si këto? Në fakt, ajo se çfarë është kërkuar nga Partia Demokratike është vullneti politik dhe në fakt faza e parë, le të themi që pritet të shkojë në kuvend, siç e tha edhe kryeministri Rama, që pritet të miratohet brenda aktivitetit, janë çështje teknike, janë sugjerime, rekomandime të OSB-Odirit që besoj se dhe Partia Demokratike është e gatshme. Tani pritet në përfundim të këtij takimi, pra ky komision i oponencës në grupi i Partisë Demokratike dhe Opozitës, pra që është në grupi oponencës, pritet të ketë bërë dhe vlerësimet e duhura lidhe me këtë draft i cili ka shkuar në parlament dhe besoj se do të ketë një deklaratë publike. Osman, faleminderit, ishte Osman Stafa drejt për drejt nga selia e Partisë Demokratike ku vazhdon mbledhja e grupit punës për reformën zgjedhore atje. Sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg deklaroi se Aleanca po investon në Shqipëri për bazën ajrore të Kuçovës që do të rrisë më tej sigurinë, por theksoi se nuk është marrë në shqyrtim ndonjë kërkesë për bazë detare të NATO-s në vendin tonë. Stoltenberg priti në një takim në Bruksel presidentin e Republikës Ilir Meta. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka zhvilluar pas ditën e kësaj të hënë një takim me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, Jens Stoltenberg, në Bruksel. Stoltenberg deklaroi se Shqipëria luan një rol shumë të rëndësishëm në stabilitetin dhe paqen në rajon, teksa theksoi se NATO po investon për bazën e re ajrore në Kuçovë që do të forcojë sigurinë. Stoltenberg deklaroi se nuk është marrë në shqyrtim ndonjë kërkesë për ngritje në një baze detare në Shqipëri. Shqipëria luan një rol të rëndësishëm në NATO. Kjo është e rëndësishme. Ne kemi një program ku po investojmë në një bazë ajrore në Shqipëri. Deri tani asnjë vendim nuk është marrë në investime për bazën detare, por është diçka që mund të vlerësohet nga ekspertët tanë dhe do të merret një vendim. Ndërkohë, presidenti Meta deklaroi se Shqipëria vijon të luajë rolin e saj në Aleancën Atlantike të Veriut, duke kontribuar për paqen
dhe stabilitetin krah vendeve të tjera, ndërsa u ndal edhe të rëndësia që ka integrimi në Bashkimin Evropian për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. During the meeting, I mentioned the importance we attach to selection of... Diskutua me kreun e NATO-s në lidhje me zgjerimin e Bashkimit Evropian. Ne shprehëm shqetësimin për atë që ndodhi në Këshillin Evropian për hapjen e negociatave. Ne jemi të vendosur për të dyfishuar përpjekjet tona në lidhje me anëtarësimin në BE, duke u përpjekur që të adresojmë të gjitha shqetësimet që kanë vendet anëtare. Mendoj se duhet të marrim në konsiderat mesazhet që sekretari i përgjithshëm dha gjatë vizitës së tij pranverën e kaluar, duke theksuar nevojën për dialog. Kryetarja e grupit demokrat Rudina Hajdari ka deklaruar se është kërcënuar në zyrën e saj në kuvend dhe ka kërkuar të merren masa përpara se të ketë viktima, tha ajo. Kryeparlamentari Ruçi deklaroi se shkresa i është adresuar ministrit të Brendshëm për masa të shtuara, ndërsa Korablita mohoi akuzat. Pretendoi se është kërcënuar në zyrën e saj. Rudina Hajdari, pa thënë emra konkret, deklaroi nga foltorja e kuvendit se kërcënimet ishin bërë në zyrën në kryesinë e kuvendit. Për të garantuar sigurinë fizike, ajo tha se i kishte kërkuar zyrtarisht kryetarit të kuvendit Gramoz Ruçi shtimin e punonjësve të sigurisë në ambientet e parlamentit. Nuk mund të ndodhë sot që në 2019 deputetët të kërcënohen. Është e papranueshme që një femër të kërcënohet. Kam patur raste në zyrën time, kur persona kanë ardhur në zyrë dhe më kanë kërcënuar. Nuk mundet që kjo të ndodhë më. Ka ikur ajo kohë. Ju lutem, zoti kryetar, më duhet një përgjigje në lidhje me atë shkresë dhe të merren këto masa sa më shpejt të mundur. Ndoshta duke ju referuar edhe atentatit që është bërë të atit Azem Hajdari në shtator të vitit 1997, kur në sallën e kuvendit u plagos me armë nga Gafur Mazreku, Rudina Hajdari insistoi në shtimin e sigurisë me qëllim që të evitohen viktima në parlament. Ju lutem, zoti kryetar, merrni masat përpara se të kemi ndonjë viktim këtu në parlament. Ju kërkoj dhe një herë që siç janë këtu masat përballë Kuvendit të Shqipërisë, të kemi po të njëjtat masa në kryesinë e kuvendit. Asnjë deputet nuk duhet të hyjë pa u kontrolluar mirë. Asnjë deputet nuk duhet marrë përforcime me njerëz të tjerë dhe të shantazhojë deputet të tjerë. Kryeparlamentari Gramoz Ruçi njëherë deklaroi se kërkesa i është dërguar Ministrisë së Brendshme, përgjegjëse për garantimin e sigurisë në kuvend. U kam kërkuar punonjësve të shërbimit që brenda sallës së kuvendit dhe godinës kryesisë së parlamentit punonjësit të shërbimit të bëjnë detyrën e tyre sipas ligjeve dhe udhëzimeve përkatëse me të gjitha ato shqetësime që ngritet juve. Dhe nga ana tjetër, në mënyrë të posaçme, kërkesën tuaj e kam përcjell, duhet i ketë vajtur, besoj sot, ose ditën e shtunë se ka qenë ditë pushimi, duhet i ketë vajtur ministrës së Brendshme që sipas statusit deputet dhe kërkesës të merren masa për shqetësimet që keni ngritur në shkresën që më keni përcjell dhe që trajtuat dhe këtu në seancën e parlamentit. Pak ditë më parë, Rudina Hajdari përmes një postimi në Facebook kishte akuzuar Korablitën, deputetin opozitar, se kishte kërcënuar ligjvënësin Fatjona Dimitri. Vetlita në prononcimin për mediat mohoi të ketë kërcënuar dikë. Siç edhe ju e pat, zonja Hajdari adresoi kryetarit të kuvendit, i cili është njeriu kompetent. Unë jam koleg me zonja Hajdari, jam deputet si zonja Hajdari dhe nuk përgjigjem për sigurinë në kuvend, përgjigjen strukturat e sigurisë. Unë me zonja Hajdari shkojmë dhe takohemi në zyrë për ditë. Në gjaktësi e sipër thuan të gjë, pas ska, ne jemi kolegë, s'ka asnjë problem. Nëse ka terren për kërcënim, jam njësoj si zonja Hajdari, mund të jemi kërcënuar dhe unë. Por ju nuk keni qenë? Ja. Rudina Hajdari nuk ka bërë me dije. Shkojmë tani drejt për drejt ekselia e Partisë Demokratike, ndjekim zotin Ali Beaj. Financimit partive. Mos na e përcaktua agjendën, ta them unë pak. Kjo është mbledhja e radhës e grupit punës të opozitës bashkuar. Mbledhja e parë ishte para disa ditësh, u lan edhe ndarja e detyrave të nënkomisioneve dhe agjenda dhe dita dhe momenti dhe çfarë do të diskutonim. Sot ishte mbledhja e parë e njërit prej nëngrupeve. Dy nga çështjet kryesore, të cilat u diskutuan, ndër shumë çështje të tjera, janë dy nga simptomat më të rënda në fakt të proceseve elektorale. Shitblerja e votës dhe presioni ndaj administratës. Kjo ishin dy nga çështjet kryesore për të cilat u diskutua dhe veç kësaj edhe u raportuan në fakt edhe për veprimtarinë edhe të nën grupeve tjera.
duhet dini që gjithë komisioni është ndarë në disa nëngrupe, secili me fokusin e veçantë. Nuk kam pse ta fshe, në fakt u diskutua edhe çështja e draftit bërë publik nga ana e qeverisë, apo jo. Dhe në fakt, ajo se çfarë u diskutua dhe zgjidhjet në fakt janë dhënë nga ky draft bërë publik mediatikisht, besoj që tregon qartësisht edhe seriozitetin, edhe dëshirën për të bërë në fakt një reformë reale. Por të konstatosh dhe të shkruash madje të propozosh që për shembull për çështjen më të rëndë, siç është ajo e shitblerjes votës, na u mjafto kërka vetëm me një deklarat solemne që mund të bëjë Edi Rama, on sheshi Skënderbej, on sheshi Nën Tereza, se nuk do të vjedh më vota, unë besoj që kushdo shqiptar e kushdo ndërkombëtar po e kupton që kjo vetëm reformë zgjedhore nuk është. Është thjesht dhe vetëm tentativë për të hedhur hi syve shqiptarëve, po ndoshta edhe ndërkombëtarëve. Të adresosh simptomën tjetër më të rëndë që sjellin fakt proceset elektorale, siç është presioni mbi administratën publike, duke propozuar thjesht dhe vetëm që me presion të administratës publike do të kuptohet edhe presioni që bëhet ndaj nxënësve të shkollave jashtë apo brenda orarit mësimit. Besoj që kjo është thjesht një tallje me shqiptarët. Të adresosh çështjen më të rëndë, ndoshta atë të penetrimit parave, pistat e të krimit në fushat elektorale, duke thënë thjesht dhe vetëm se do duhet të gjobiten ata që marrin para nga krimi, paranë e pistë nga krimi. Kjo besoj është një tallje akoma më rëndë me shqiptarët, me problemin më të madh që kanë proceset zgjedhore, e mbi të gjitha jo seriozitet. Jo seriozitet për një nga dokumentet më të rëndësishme që tashmë është bërë i ditur për shqiptarët, dokumenti Bundestagut. Ne, jo vetëm modestisht në fakt, jemi të pozicionuar për një reformë zgjedhore reale, merë të madhe. E jo vetëm kaq, po pse jo, nuk e fshehim, për t'i dhënë shqiptarëve votën e lirë, votën e ndershme, vota e cila realisht do duhet bëjë ndryshimin në dorë të shqiptarëve. Për këtë jemi të angazhuar, për këtë ka qenë edhe sot mbledhja e grupit të ekspertëve të opozitës së bashkuar. Kjo është ndarja e madhe. Shembulli është ky, me seriozitetin më të madh teknik, po dhe me mbështetjen më të madhe politike, ne jemi të vendosur që ajo që do të duhet të quhet reformë elektorale reale është që të diagnostikoj realisht problemet e zgjedhjeve, një, dhe dyta, të gjej zgjedhjet efektive, të gjej ilaçin efektiv në këtë rast. Ndryshe do të ishte tallje. Për këtë jemi ne. Dhe besoj, thirrja që kemi bërë edhe palës tjetër është t'i rikthehet seriozitetit, nëse ka dëshirë. Për ne, duke qenë se jemi përfaqësues jo thjesht dhe vetëm partive politike, po tashmë besoj kushdo ka bindje që jemi përfaqësues shumicës dërmuese shqiptarëve. E duke qenë se brenda edhe koalicionit, në fakt, përfaqësohen të gjitha shtresat sociale apo të gjitha ato që kanë aspirata të ndryshme politike, besoj që kemi autoritetin për treguar që ajo çfarë do diskutojmë me seriozitet, me modesti, me profesionalizëm, të jetë realisht adresim i sakt i dokumentit të Bundestagut. Kjo është ndarja në fakt që jemi duke bërë ne. Draftin e paraqitur nga majoranca apo keni pika takimi? Të saktësojmë diçka. Agjenda jon është agjendë totalisht e orientuar prej dokumentit të Bundestagut. Kërkon reformë zgjedhore, kërkon reformë zgjedhore reale, e jo vetëm kaq, por po aty në atë dokument keni të listuar të gjithë simptomat që kohë më parë i ka thënë opozita, tashmë i thonë edhe gjermanët e Bundestagut. Kësaj i orientohemi ne. Për atë se ç'më pyesni, a i hedhin poshtë apo jo dokumentat, mjafton vetëm ato 3 shembuj që ju thash apo jo? Për shitblerjen e votës. Për sa kohë që për shitblerjen e votës thuhet propozim që kryeministri, kryetari i partisë, do duhet të deklarojë solemnisht që nuk do të vjedh më vota, besoj që kjo është pesë talljes. Shitblerjen e votës. Po ne kemi thënë, besoj, e kemi thënë shumë kohë më parë që ai që shkakton shitblerjen e votës do duhet të ndëshkohet. Ç'është vullneti politik.
Dhe çështjet e vullnetit politik zgjidhen duke adresuar pikërisht çështjet e vullnetit politik. Keni dëgjuar besoj çështjen e qeverive tranzitore, apo jo, qeverive të cilat garantojnë votën e lirë, të ndeshme të barabartë qytetarëve. Kjo është zgjidhja logjike, racionale, proporcionale, si zgjidhja e fundit tashmë për sa kohë që kemi testuar shumë kohë parë dhe zgjidhje të tjera. Kjo pra ishte mbledhja e sotme, frytëdhënëse. Puna e grupit punës, komisioni do të vazhdojë në mënyrë intensive dhe me çështje të tjera, sipas edhe agjendës që kemi propozuar në mbledhjen e parë para disa ditësh. Unë ju falenderoj për mundësinë që na jepni për të shpërhapur me publikun atë se çfarë komisioni teknik i opozitës bashkuar është duke bërë. Ju falenderoj shumë. Ishte ky bashkëbisedimi me gazetarët i zotit Tenkelit Alibej më njëherë pas përfundimit të mbledhjes për reformën zgjedhore të opozitës bashkuar në selinë e Partisë Demokratike. Vazhdojmë edicionin informativ. Partia Demokratike akuzon kryebashkiakun Veliaj dhe kryeministrin Rama se kanë mashtruar studentët për kushtet në qytetin e tyre. Oriola Pampuri publikoi pamjet nga shembja e tavanit në një prej godinave të qytetit studenti vetëm 4 muaj pas rikonstruksionit që ka kushtuar rreth 200 milion lekë. Partia Demokratike ka akuzuar këtë të hënë kryeministrin Edi Rama dhe kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erion Veliajn se kanë mashtruar studentët kur u premtuan se do të përmirësonin kushtet e jetesës në konvikte. Sipas ish deputetes Oriola Pampuri, rënja e tavaneve në një prej konvikteve të rikonstruktuar është treguesi më i qartë i propagandës së këtij pushteti. Një ngjarje e rëndë në qytetin studenti, e ndodhur fatmirësisht në mungesë të studentëve, po u risjell atyre në vëmendje mashtrimin e madh të Edi Ramës dhe Erion Veliajt për përmirësimin e kushteve të jetesës në konvikte. Rrëzimi i tavaneve në një prej konviktet që gjoja u rikonstruktuan pas protestës së studentëve është treguesi më i qartë i propagandës së rrezikshme të Ramës dhe Veliajt. Në vend që të siguronin punimet cilësore, siç studentët e meritojnë, kampionët e vjedhjes në Shqipëri bën show me fasadat e godinave ku jetojnë shumica e studentëve. Duke ju referuar dokumenteve zyrtare, Pampuri thotë se për suvatimin e konvikteve të qytet studentit janë paguar 200 milion lekë. Dokumentat zyrtare tregojnë se për suvatimin që ka rënë në godinat e studentëve, Bashkia e Tiranës ka paguar 200 milion lekë. Në këtë tender, për vetëm 4 godina, si në shumë tendera të Bashkisë së Tiranës, nuk ka fituar oferta më e ulët. Kjo do thotë se megjithse punimet janë kryer me më shumë para, ato janë kryer keq dhe kanë vënë në rrezik jetën e studentëve. Pas denoncimit të Partisë Demokratike ka reaguar Bashkia e Tiranës, e cila ka hedhur poshtë pretendimet për dëmtimet në godinën numër 20 në qytetin Studenti. Bashkia e Tiranës sqaron se nga tërmeti 21 shtatorit ka patur dëme minimale si plasaritje suvaje, si në shumë ndërtesa në zonën e prekur nga tërmeti. Bashkia publikon në aktin e ekspertimit nga Instituti i Ndërtimit, i realizuar më datë 27 shtator, i cili konstatoi dëme në rifiniturat të objektit, si plasaritje dhe çarje të suvatimeve, pa probleme për strukturën mbajtëse të godinës. Deklaratën e Partisë Demokratike, Bashkia e Tiranës e cilëson aq qesharake sa vetë lidershipin e saj, që sipas bashkisë ka kapitulluar në dëshpërim të plotë. Ministria e Financave ka bërë gati paketën fiskale të vitit 2020 që do të shoqërojë buxhetin e vitit të ardhshëm. Në draft, qeveria synon të thithë sa më shumë investimet huaja, duke ulur në 5% tatim fitimin për industrinë e automjeteve. Gjithashtu, ul taksën për makinat e luksit, sportistët dhe kompanitë që sponsorizojnë sportin. News24 siguron draftin që Ministria e Financave ka përgatitur për paketën fiskale që do të shoqërojë buxhetin e vitit 2020. Drafti i paketës fiskale për vitin e ardhshëm parashikon ulje të taksës për makinat e luksit, kështu në ndryshimet e propozuara në projektligjin për taksat kombëtare. Pronarët e makinave të luksit do të paguajnë më pak taksa. Me ndryshimet e propozuara në këtë projektligj, synohet që vlera e automjetit do të amortizohet çdo vit me 10% të vlerës së mbetur. Sipas relacionit shoqërues, ky ndryshim vjen si shkak i një numri të konsiderueshëm të kërkesë padive në DPSHTR në lidhje me uljen vit pas viti të vlerës së mjeteve të klasifikuara mjete luksi. Po ashtu në draftin për paketën fiskale të vitit 2020,
me qëllim thithjen e investimeve në zinxhirin e prodhimit të industrisë automjeteve. Qeveria ka parashikuar që ky sektor të ketë një tatim fitimi prej 5% nga 15% që është norma. Modeli është bazuar mbi rritjen e investimeve të pjesëve të këmbimit të makinave dhe prodhimit të tyre, duke stimuluar hapjen e vendeve të reja të punës. Gjithashtu qeveria ka vendosur të mbështesë aktivitetet sportive, duke lehtësuar barrën fiskale për artistët dhe kompanitë që sponsorizojnë aktivitetet sportive. Kjo synohet të arrihet edhe nëpërmjet përjashtimit nga tatimi mbi të ardhurat personale, për shpërblimet që u jepen sportistëve dhe ekipeve sportive, pjesë të federatave sportive të njohura nga legjislacioni përkatës, për rezultatet e arritura gjatë aktivitetit sportiv. Në fushën e thithjes së investimeve nga jashtë, është konsiderimi i humbjeve të biznesit për një periudhë 5 vjeçare, nëse plani i investimit është mbi 1 miliard lek. Në draft janë parashikuar edhe disa ndryshime në ligjin e procedurave tatimore tek të cilat qeveria do të rizgjobat për mos lëshimin e kuponit tatimor për herë të dytë. Drafti i paketës fiskale ka shkuar për mendime dhe shoqatave të biznesit, të cilat më pas pritet të bëjnë edhe ato propozimet e tyre. Protestën e fermerëve të Myzeqes të planifikuar këtë të mërkurë ka mbështetur edhe kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi. Në një deklaratë për mediat, Kryemadhi tha se kjo qeveri po grabit fermerët, teksa nënvizoi se LSI ka një platformë konkrete për mbështetjen e tyre me subvencione. Kërkesat e fermerëve janë minimale. Ata po kërkojnë në rregullat e lojës, të cilat i kanë pasur 2 vite më parë. Fermerët shqiptarë kërkojnë subvencionim sipas prodhimit, metodë të cilën e ndjekin të gjitha vendet fqinj dhe të cilët janë konkurrent direkt të fermerëve shqiptarë. Vlerësim dhe kompensim financiar me çmim dyshemet të tregut për produktet e humbura nga fatkeqësitë natyrore dhe nga stoku i prodhimeve të shkaktuara nga çrregullimi i tregut. Barazimin e TVSH-s për produktet bujqësore, si në shitje, ashtu edhe në blerje. Kjo qeveri ka si inspirim në fakt grabitjen, vjedhjen dhe përfitimin edhe në kuristë atyre që zgjohen në 3 të natës dhe për të dalë dhe për të punuar në fush, në sera, apo me baktinë e tyre përsëri kthehen në mes të natës. Në emër të LSI-s mbështesim kërkesat e fermerëve dhe i përkrahim ata totalisht për protestën e ditës mërkurë. Ne kemi një program të qartë për sa i përket subvencionimeve në bujqësi, duke filluar që me bërjen e kartës së fermerit, i cili duke pasur një kartë të tillë, do ta ndihmojë atë për të marrë rimbursimin e menjëhershëm të TVSH-s. Nga kjo foltore garantoj që do t'i kemi sy të hapur për çdo punonjës policie, për çdo punonjës të administratës shtetërore që kërcënon fermerët për ditën e mërkurë, për të mos u bërë pjesë e kësaj proteste. Në ditën e jos greke ndaj Italisë fashiste, që shënon edhe fillimin e luftës italo-greke, janë kryer omazhe edhe në varrezat e ushtarëve grek në Shqipëri, ku merrin pjesë edhe personalitete nga Athina. Dhjetra qytetar greke të afërm të ushtarëve të vrarë në Shqipëri gjatë luftës italo-greke ju bashkuan ceremonisë përkutimore për të rënet e luftës në varrezat e Këlcyrës dhe në fshatin Bularat të Gjirokastrës. Në këto ceremoni morën pjesë përfaqësues të lartë të shtetit grek, si zëvendës ministri i jashtëm Andonis Diamataris dhe ambasadorea greke Sofia Filipidou. Në Këlcyr ka 753 eshtra ushtarësh, 573 për të cilëve u gjetën në Dragot, ndërsa në Bularat mendohet të jenë eshtra të rreth 300 njerëzve. Familjarët e minoritarit grek Konstantino Katsifas nuk u lejuan të marrin pjesë në ceremoninë e nderimit të ushtarëve grek të rënë në luftë me italianët në fshatin Bularat. Ata kishin përgatitur një baner me emrin e Katsifas dhe datën e vdekjes 28 tetor 2018. Por policia i ndaloi të hyjë në ceremoni. Sipas motrës së Katsifas, kjo është dita e tij dhe e Vorio e Piri është tokë greke. Sapo policia shqiptare e pa këtë baner e rrethuan baban dhe e toroqën zvarr disa metra. Unë kërkova ta lirojnë. Trembesha mos kishin armë, e papranueshme. Skandal. Këtu jemi grek autokton. Kjo është tokë greke. Epiri dhe Greqia janë një. Këtu jetojnë grek që nuk flasin gjuhë tjetër. Gjuha jone nënës është greqishtja. Jemi të krishterë ortodoks. Këtë duan ta dëgjojnë qeveria shqiptare. Populli nuk ka faj. Udhëheqësit duhet ta kuptojnë se këtu jetojnë grek, vetëm grek.
jo grek dhe shqiptar. Motra dhe nëna e Konstantinos kërkuan të zbardhet e vërteta e vdekjes së tij. Nuk na respektojnë të drejtat tona. Dua të më thonë pse ekzekutuan vëllain tim. Përse ekzekutuan? Kërkojmë përgjigje. Ne duam të gjithë njerëzit këtu. Këtë e dëshmoi vëllai im. Nuk jemi racist, por ka disa të drejta njerëzore që duhen respektuar jo vetëm me fjalë. Nuk duan që të nderojmë kujtimin e Konstantinos. Skandal i madh. Nuk kemi të drejta. A e sheh që askush nuk po na mbështet. Humbëm një trim, dha jetën e tij këtu për helenizmin, adheun patriotizmin. Ceremonia e përvitshme 28 tetorit përkujton ditën kur kryeministri i kohës Ioannis Metaxas i tha jo ultimatumit të Italisë për të hyrë pa rezistencë në tokën greke nëpërmjet kufirit shqiptar, përgjigje që shënoi fillimin e luftës italo-greke. Gjykata e Apelit vendosi arrest shtëpie për 3 protestues të Unazës së Re. Ish-deputeti Klevis Balliu tha se arrestimet e banorëve të Unazës së Re ishin shkaku i vërtet që Shqipërisë nuk ju hapën negociatat. Banorët e Astirit e kanë spostuar protestën e tyre para gjykatës Apelit, ku kërkuan lirimin e 3 protestuesve që mbahen në burg për 18 ditësh. Me zinxhir në duar dhe gojen të mbyllur me izolant, në simbolik të arrestimeve që ka kryer së fundi policia, banorët kërkuan lirimin e 3 të arrestuarve, Ilir Katieraj, Gramus Sheu dhe Skënder Doda, me argumentin se nuk kanë bërë asgjë më shumë se të arrestuarit e tjerë që janë liruar nga gjykata që në seancën e parë. Urdhëroni ja ku jemi, na arrestoni edhe neve se edhe ne ato ditë kemi qenë në rrugë. Nuk kanë qenë vetëm ta. Duhet i lirojnë patjetër, se janë të pafajshëm. Ato janë njerëz të ndeshëm që kanë punu me dirsën e badit për shtëpitë e tyre dhe kanë 30 vjet që rrinë ato shtëpi me taksa, me të gjitha, me çdo gjë. Pas shqyrtimit ankesës avokatëve mbrojtës, gjykata e Apelit vendosi të ndryshojë masën e sigurisë për 3 të arrestuarit, nga arrest me burg në arrest shtëpie. Protestës janë bashkuar dhe 2 ish-deputetet e Partisë Demokratike, Oriola Pampuri dhe Klevis Balliu. Ish-deputeti i PD-s akuzoi prokurorin për proces të montuar ndaj 3 të arrestuarve të Astirit. Ka urrëtie ndaj Ilir Katirajt i cili e ka goditur me kpucë dhe e ka personale, se duhet kuptojmë. Prokuroria sot është një institucion personal që përdoret nga Edi Rama. Drejtësia është një drejtësi private e Edi Ramës. Çdo 2-3 javë ka një banor të Unazës, po Sajmir Tahiri që nuk ka bërë 20 minuta burg. 20 minuta. Dhe ky njeri akuzohet për kanabizimin e një shteti të tërë. Pse? Vetëm dhe vetëm se ka fotot, videot e Olsi Ramës që qarkullonte në Zibrak. Kjo është arsyeja. Kjo është e vërteta. Sipas Balliut, sjellja jo demokratike e qeverisë ndaj protestuesve në Shqipëri dhe pengimi i protestës në rrugë ndikuan në moshapjen e negociatave. Arrestimet të tilla janë dhe një nga arsyet që pse nuk hapen negociatat për Shqipërinë. Se si mund t'i hapësh negociatat një vendi ku nuk lejohen protestat. Balliu foli edhe për një plan të fshetë për 10 pallate shumëkaqe që sipas tij fshihen pas projektit të korruptuar të Unazës. Si ka mundësi që ky projekt është edhe në hetim, por është edhe në zbatim. Tani o hetohet o zbatohet. Ta kanë vetëm hallin e kullave dhe të pallateve që duan bëjnë tek bisupet e këtyre banorëve, mbi shtëpiat e këtyre banorëve. Nëse vini tek Unaza, do ju marr dhe do ju çoj te 2 kullat e para që po ngrihen tek Unaza. Se del vemja i bashkisë dhe thotë që s'ka kulla. Hajdeni t'ju atregojmë. Ne flasim me fakte. Dhe si ato kulla do t'jenë me 10 kulla që këta duan të ndërtojnë, në të cilat do të pastrohen paratë e drogës. Edhe pse nuk i plotësoi pritshmëritë gjithsesi vendimi i gjykatës, i ka gëzuar banorët e Astirit që lajmëruan vijimin e protestave, jo në rrugë, po në trotuare për të mos u konfliktuar me policinë. Një 36 vjeçar ka tentuar të kryejë marrëdhënie seksuale me dhunë me një 22 vjeçare në Elbasan. Fillimisht vajza dhe 3 djem ishin duke konsumuar alkool në një lokal dhe pas darkës njëri prej tyre, 36 vjeçari me iniciale OC, ka tentuar të abuzojë me të, e cila kishte ardhur nga Italia për vizitë në vendlindje. Vajza ka njoftuar forcat e policisë, të cilët bën të mundur arrestimin e 36 vjeçarit. Dy vazhdimtare i përfshin vendin në fshatin Nikolic të Devollit dhe në fshatin Koçaj të Bulqizës. Në Devoll kërkohet ndërhyrja nga ajri për shkak të terrenit të vështirë, ndërkohë që në të dy rastet zjarri dyshohet të jetë i qëllimshëm. Vijon prej së dielës zjarri në pyllin me pisha në fshatin Nikolic të Devollit. Rreth 85 punonjës të Bashkisë së Devollit dhe forcat të ushtrisë po punojnë për shuarjen e flakëve.
Nga zjarri janë ndjegur mbi 50 hektar tokë bimësi kullote dhe pisha, mes tyre 20 hektar të zonës së mbrojtur. Për shkak të terrenit të vështirë është e pamundur ndërhyrja e forcave zjarfikse. Kryetari i Bashkisë së Devollit, Eduard Duro, përmes një lidhje telefonike për News24, tha se është bërë një kërkesë për ndërhyrje nga ajri pasi flakët po përparojnë, por ende nuk ka një përgjigje. Eduard Duro tha se është kërkuar ndihmë edhe nga pala greke, pasi zjarri po përparon drejt vijës kufitare. Dyshohet se zjarri ka qenë i qëllimshëm, por ende nuk ka një autor të identifikuar nga policia. Një tjetër vatër zjarri ka përfshirë pyet me dushje e halore në fshatin Koçaj të Bashkisë së Bulqizës. Zjarri ka nisur që prej së dielës në vendin e quajtur Shala e Pepës dhe si pasojë e flakëve deri më tani janë ndjegur rreth 50 hektar bimësi. Specialistët e shërbimit zjarfikës në Bashkinë e Bulqizës po punojnë për shuarjen e flakëve, edhe pse terreni është tepër i vështirë. Paraprakisht dyshohet se zjarri ka qenë i qëllimshëm, ndërsa policia ka nisur hetimet. Pas festës kombëtare të Greqisë në pikën kufitare të Kapshticës, pas ditën e kësaj të hënë pati fluks automjetesh që ktheheshin në tokën e tyre. Deri në 3 kilometër arriti radha e gjatë e mjeteve në tokën shqiptare që prisnin të kalonin në anën tjetër të kufirit. Shkak për këtë fluks u bë edhe numri i lartë i emigrantëve që ktheheshin në vendin fqinj. Qarkullimi u normalizua vetëm 2 orë gjysmë më vonë, kur edhe mjetet filluan normalisht lëvizjen e tyre.